Po një raportim në lidhje me shifrat dhe me indikatorët mbi të cilat kemi gjykuar situatën epidemiologjike të tanishme. Atëherë përshëndetje. Ashtu siç e kemi bërë zakon, përpara se të vijojmë, do desha të ndaj me ju disa nga indikatorët ose treguesit e rëndësishëm për vlerësimin e situatës epidemiologjike në vend. Mesatarja javore e rasteve të reja ka shkuar në 482 raste nga 291 krahasuar me një javë përpara ose me javën 33. Numri total i rasteve aktive në vend është rritur nga 5573 në 5792, që çon në rritje të incidencës dy javore me rreth 5 herë nga 2 javë të shkuara. Incidenca dy javore është 202 raste të reja për 100.000 banor, e krahasuar kjo me 38 raste të reja për 100.000 banor në 2 javorshin pararendës. Përsa i përket pozitiviteti të mostrës, një indikator edhe ky i rëndësishëm, a imbetet në shifrën 7.8%, raporti infekcionit midis femrave dhe meshkujve mbetet 52 me 28, ajo që ne i quajmë case fatality rate, ose raporti fataliteteve, mbi rastin e infekcioneve është 1.8%. Duat ju sjell në vëmendje se grup moshat 35 vjeç deri në 64 vjeç kanë një rritje me një numër të konsiderueshëm të rasteve të reja. Përsa i përket bashkive të prekura, mesatarisht ne kemi çdo javë 42 bashki, ato me incidencën më të lartë janë Saranda, Himara, Malësi e Madhe, për bashkitë e mëdhaja Shkodra, Tirana dhe Vlora. Është rëndësishme të theksojmë se në mënyrë të vazhdueshme kemi apeluar qytetarve për të vlerësuar situatën dhe në dritën e masave të marra, ku një vlerë të jashtëzakonshme ze ai që quhet karantinimi ose ndalimi në premisa në shtëpi i rasteve pozitive. Çka duhet ta sjell edhe një herë në vëmendje që mbetet një detyrë e rëndësishme e qytetarve, të cilët në rastin e një testi pozitiv duhet të karantinohen. Detyra e autoriteteve shëndetësore është hulumtojnë në rastin. Përsa i përket dhe kontaktet e tij, përsa i përket të gjithë rasteve të cilat kanë problematika të cilat duhen adresuar më njëherë, numri i urgjencës kombëtare 127 është aty për të ndihmuar. Këto janë disa nga indikatorët, por ajo çka është më e rëndësishme është që gjatë kësaj periudhe ka vazhduar me intensitet vaksinimi i popullatës. Gushti ishte një muaj i hapur vaksinimi, shtatori do të vijojë të jetë një muaj i hapur vaksinimi. Për sa i përket vaksinimeve të kryera në total janë 1.396.390 me doza të para të 788.000 dhe doza të dyta të para dhe të dyta, pra vaksinimin, atë që ne i quajmë vaksinimin e plot, tek 590.000. Mbulesa vaksinale vijon të rritet. Ne kemi qytete si Gjirokastra, të cilat demonstrojnë një mbulesë vaksinale më të lartë, por dhe Tirana mbetet në nivelin e mbulesës vaksinale kombëtare. Do desha të theksoja se masat nuk kanë ndryshuar, pavarësisht kohës ngrohtë, plazheve dhe lëvizjeve brenda ose jashtë vendit. Duhet fuqizuar zbatimi i tyre në radhë parë nga institucionet ligjzbatuese, inspektoriatet përkatëse, por mbi të gjitha qytetarët, të cilët duhet të kuptojnë që përdorimi i maskës, distancimi, higjiena, grumbullimet mbeten në të njëjtin nivel. Është koha që të bëjmë ndryshim për të vetmen arsye se ne kemi furnizim me vaksina. Ju lutem, vaksinoni, vaksinoni. Më pas ju do t'dëgjoni
edhe një arsye ose në trajtën e shifrave, përse ne kemi dhe duhet në Shqiprin ton të vogël të vijojmë të vaksinohemi. Faleminderit.